Zun, vrasje dhe vetvrasje. Janari nisi përgjakur me ngjarje të rënda me kryefjalë vajzat dhe gratë. Pse janë shtuar rastet? Çfarë po bëjnë autoritetet për t'i ndaluar ato? Kush po i vret gratë? Këtë pyetje do të ngrejmë sot në Frontline. Mirë se vini të nderuar teleshikues të Report TV në Frontline, në transmitim të drejt për drejt, si zotë e ente në orën 21:00. Janari, si kurse e kemi parë për gjatë gjithë tyre ditve, ka nisur i përgjakur me dhunë, me vrasje dhe vetvrasje. Janë ngjarje të cilat në fakt kanë terrorizuar të gjithë gjendjen emocionale, por jo vetëm të gjithë qytetarëve shqiptar, teksa dëgjojnë raste të përsëritura njëra pas tjetrës e ku në fokus kryesisht për gjatë gjithë tyre ditve të para të vitit të ri, kanë qenë gratë viktima. Dhe për të folur për rastet e një pasnjëshme, e sidomos për të fokusuar tek një prej tyre, siç është rasti i Bedrie Lokës, do të ndalemi sonte në Frontline për të zbuluar më shumë detaje rreth këtyre ngjarjeve, pse po vriten gratë, kush i vret ato. Do të kemi në Frontline edhe në prezantim dua ta theksoj edhe dy video ekskluzive, të cilat do t'i kemi vetëm pas pak, që tregojnë se si aktet e dhunës nga bashkëshorti drejt bashkëshortes së ndjerë janë bërë edhe në sy të fëmijëve. Dhe ato do të diskutojmë në Frontline dhe apeli i fortë që në nisje të këtij Frontline është që ne na duhen heroina që janë të gjalla, heroina që dëgjohen kur denoncojnë. Prezantojmë njëherë panelin, kam kënaqësinë të kem në studio Jacqueline Lajkatari, faleminderit aktiviste gazetare, mirë se vjen në Frontline. Faleminderit për tesën. Zotin Mitata Avari, falindet, ish drejtues i lartë i policisë, mirë se vjen në Frontline. Faleminderit. Zotin Arben Hajdarmataj, ish drejtues i policisë, falindet, gjithashtu, mirë se vini në Frontline. Faleminderit. Kolegun Sokol Demaj, falindet, Sokol, mirë se vjen në Frontline, edhe do diskutojmë të gjitha zhvillimet që na ke përcjell për gjatë gjithë këtyre ditëve. Faleminderit. Mirë, në lidhje Skype do të kemi në komunikim edhe zëdhënësin e drejtorisë të policisë së shtetit, në fakt do të kemi zotin Gent Mullaj pas pak, dhe sigurisht do t'i bashkojt panelit të sotëm, kam kënaqësinë të kem profesorin zotin Tushe, Gzim Tushe, i cili do t'na jap edhe opinionin e ti për të kuptuar jo vetëm nga ana e çështjeve kriminale, por edhe nga ana sociologjike, pse ndodhin të gjitha këto fenomene. Zotin Tushe, falinderit, mirë se vjen në Frontline. Përshëndetje, juve dhe panelit. Atëherë, të lutem regjia, do doja ta nisnim së bashku me wallin e parë për të kuptuar dhe për të kaluar skedat me radhë. Janë aq shumë skeda në fakt. Dhe është trishtim të shohësh se cilat janë këto lajme të trishta që kanë kapluar 2024-ën. Në 2 janar, një vetvrasje e Bedrie Lokës, ngjarje e paralajmëruar, 41 vjeçaria në Durrës i jep fund jetës me fotoksin. Hetimet e para për bullizëm në TikTok, ndërsa një vit më parë e kishte denoncuar në polici. Ngjarja ndryshon rrjedh totalisht. Arrestohet bashkëshorti nën akuzën e dhunës së përsëritur fizike dhe psikologjike që çoi gruan e tij drejt vetvrasjes dhe vepër penale për cilën rrezikon nga 3 deri në 7 vite burg. Deri në 7 vite burg të tjera rrezikon edhe për armbajtje pa leje. Skedën tjetër, të lutem regjia. Në 3 janar në New York, vrasje 4 fish, oficeri policisë Watson Morgan në rrethana ende të paqarta ka vrarë gruan e tij. Një shtetas amerikane me origjinë shqiptare identifikuar si Ornella Rori, dy djemët e tyre 10 dhe 12 vjeç e më pas ka vrarë edhe veten. Më 3 janar në vajun e Dejës, një 46 vjeçar arrestohet pasi ka dhunuar bashkëshortin dhe djalin e tij të mitur. Më 3 janar në Fier, 44 vjeçari ushtron dhunë ndaj bashkëshortes së tij dhe ka kundërshtuar punonjësit e policisë gjatë shoqërimit në komisariat. Vjojme të tjera skeda që kanë shënjuar këtë janar. Në 4 janar, vrasje në Tiranë, vëlla i vret të vëllane, më pas vret veten, shkak si pas hetimeve një pronë. Më 7 janar, vrasje në Vlorë, ekzekutohet 22 vjeçare Gëzim Sinomati, riu qëllua me snajper, teksa ishte në balkonin e banesës, ku kishte dalë për të pirë cigare nga një makinë rreth 40 metër largësi. Ngjarja në hetim, ende në kërkim për autorët. Tjetër ngjarje, më 8 janar në Elbasan, zënës ja hidhet nga kati i dytë i shkollës, vajza dhunoi psikologjikisht prej prindërve, prej kohësh ka qenë e strehuar në një nga qendrat rezidenciale për të mitur në Elbasan. Ecim sepse lista është e gjatë.
Abuzimi me të mitur në Pogradec, 12 vjeçare, nëna e vajzës, nuk më tregon vajza asgjë, asnjëri nuk e pranon nga të dy të vërtetën. E kuptova 2 muaj më parë, dëgjova pas derës, por nuk denoncova direkt se kisha frik nga bashkëtuesi, sepse më dhunonte. Ajo është fëmijë, 29 vjeçari, Kleti Tirollari, në arrest, zbardhe dëshmie, 12 vjeçares më jepte të pija kontraceptiv. Janë ngjarje të rënda të cilat kanë shënjuar këtë nisje të vitit me skeda vion me 9 janarin, ku një tjetër ngjarje tepër e rëndë ka ndodhur, babai ka vrarë kunatin, pasi 33 vjeçari ka përdhunuar vajzën 18 vjeçare që në moshën 9 vjeçare. Fatmir Tarellari vrau Erjon Pelivanin, vëllain e gruas së tij të dytë. Më elmoi fëmijën, bëra atë që duhej jam baba, pohoi pas krimit shqiptari që u vë dorzua në policinë greke. Dhe e fundit, e datës 10 janar, 25 vjeçaria ka humbur betejën me jetën pasi ka konsumuar fotoksin. Vjojnë hetimet për dokumentuar ligjëratat, në fakt dhe për të kuptuar pse ka ndodhur këto ngjarje. I lexova jo më kot sepse është një listë shumë e gjatë dhe do të kuptojmë pse po vriten gratë dhe kush i vret gratë në fokusin e parë dhe të gjitha këto ngjarje. Do ta nis me ju zoti Havari. Pse ndodhin të gjitha këto ngjarje në pikpamjen tuaj të parë? Shoqëria shqiptare pas viteve 90, u gjen në një situatë krejt tjetër. Në raport me regjimin e shkuar, ku këto fenomene nuk njihishin. Dhe në ndodhe, rrasa jashtëzakonisht rralla. Kështu shoqëria u shlirua nga prangat, në thonjsa, sigurisht liria është më e shenjta nga të gjitha, dhe shoqëruar demokracia me probleme që ne i kemi, që ndodhen në vende të tjera të qytetëruara dhe më të zhvilluara se ne, po dhe kryesisht në vendet prapambetura. Ne besoj bëjmë pjesë te vendet e botës së tretë apo të katërt, se kam idenë. Është një kakofoni, është një situatë kaotike e popullit, to janë të mbartura, nuk janë të sotme. Dhe struktura lizbatuese. Nuk e them këtë gjë pse unë sot nuk jam në radhë te policisë së shtetit. Kam qenë, kam goditur raste të tjera, kam qenë prezent, i kam si thua, u kam shkuar pas, kam analizuar strukturat dhe një vit ajo ka denoncuar dhe policia hesht, ajo është thjesht një detyrë funksionale e inspektorit zoni me rrogën për atë punë. Kështu që papunësia, mungesa e shkollimit, që nuk shkojnë për shkolla, ne po shohim, një gjendje shumë të rëndë. Janë shkollat bosh, emigracioni, të pa edukuar mirë, që në themelet e familjes. Dhe këto janë arsyet kryesore që situata e gruas së cilës është më e pambrojtura, seksi i brisht, më i pambrojtur, në një shoqëri të prapambetur, me probleme nga shkuara, si që Shqipëria. Kjo është arsye kryesore. E qartë. Për ju, zoti Hajdër Mate? Unë mendoj që ka shumë arsye dhe faktor që ndikojnë, sidomos në krimet në familje. Radhë parë do thosha herë që arsyet ndoshta, na parsoret jo në arsyet ekonomike, por jo vetëm, sepse nuk do thosha që një familje që nuk ka mundësi ose nuk është në gjendje të mirë ekonomikisht, pa tjetër do ketë konflikte dhe probleme brenda saj dhe pastaj të agravoj situata dhe të shkoj deri në shkaktimin e viktimave. Po? Normalisht që ka shumë arsye dhe shumë gjëra që unë mendoj që çojnë në këto krime brenda familjes. Por në aspektin, po thom sociologjik, më mirë shpjegojnë do shta psikologet arsyet qyshe tek, por unë do të trajtoj çështjen në atë që unë e shof dhe që mua që ishë punojës policie me shqetson arsye para ndalimit të këtyre fenomeneve, sepse ne si shtet kemi ngrejt një mekanizem ligjor, si që kanë mendoj dhe policit përëndimore, por thjesht kemi ngrejt mekanizmin ligjor, por në aspektin implementimit të këti mekanizmi ne jemi, si të thuash, si nata me ditën me policit përëndimore. Do të cilë vetëm një shembull shumë të thjesht që kemi raste që me urdhër mbrojtje nga policia e shtetit, pra që është bërë një procedurë, denancon viktime e dhunës në kryesisht janë femra, por ka edhe burra, denancon, referohet çështja në gjykat, merret vendimi. Ne kemi rastin që do ta diskutojmë. Merret vendimi të gjykatës dhe bashkëtuesi ato ose bashkëshortet, po them që kanë konflikt, jetojnë brenda një kulmi,
njëri me i dhomë, pra nuk kemi bërë zgjidhje dhe në këtë aspekt është pjesa, pa tjetër pjesa e policisë që ka pjesën ose përgjegjësinë kryesore në parandalimin e çdo lloj aktiviteti dhe krimi, siç është dhe krimi që po diskutojmë brenda familjes, dhe gjithë pastaj mekanizmi që futet ministrit përkatëse, futet institucionet e bashkive, që du të ndërtojnë të këtë manizë dhe në fund, të këtë mekanizë dhe në fund vëmendja kryesore e shtetit, e cili nuk ndërton institucione të mirë filta për këtë gjopë. Pra, gishti i pari, përgjithsisht shkon tek shteti. Për mendimin tim po. Po, tek policia në rastin konkret? Përveç aspekteve të tjera, thash, social-ekonomike, gjendja, kultura, janë shumë faktor, por unë nuk e trajtoj këtë çështje, unë e shoh në aspektin policor të parandalimi i çështjes. E qartë. Mirë, Gent Mullain, do doja ta kisha të lutem regjia në komunikim të drejtë për drejtë. Zotë Mullaj, mirë mbrëma, falinderit, mirë se je bashkuar frontline, edhe pse e di që keni qenë në pikun e zhvillimeve dhe punës edhe mbrëmjen e sotme, do t'ju marr disa detaje edhe për çështjen e Vlorës, që ishte një nga ngjarjet që ne kemi rreshtuar në këtë fillim janari. Falinderit. Mirë mbrëma. Një ndër shkaqet kryesore apo mungesat e hallkave të zbatimit, sikurse është përmendur vetëm në të pak çaste nga ato dy parafolësit, mbetet edhe tek policia. Sa përgjegjësi ka policia pikërisht për ngjarjen e Bedrie Lokës, e cila kishte denoncuar një vit më parë që kishte problematika, kishte bullizëm, por nuk pati asnjë marrje mase ndaj saj. Pse nuk pati? A ishte kjo një ngjarje që mund të ishte parandaluar aktualisht? Në lidhje me rastin që ju po citoni, Endira ka bërë kallëzim në Komisariatin e Policisë Durrës në dhjetor të vitit 2022. Po. Policia e Durrësit ka kryer gjitha veprimet ligjore dhe ka referuar materiale në prokurori, ku në bashkëpunim me prokurorin ka kryer hetime, ka pyetur persona për cilin ajo ka shprehur dyshime se i kanë hapur adresën në TikTok dhe çështja ka filluar nën hetim. Që prej kallëzimit të parë që ka bërë në Komisariatin e Policisë Durrës, nuk ka patur ndonjë indicë apo ndonjë shqetësim tjetër në adresë të policisë që kjo shtetase të ishte e kërcënuar apo e shqetësuar nga ndonjë person, apo të kishte shqetësime të tjera nëpërmjet rrjetit social. E qartë, aktualisht me hetimet janë në dorën e prokurorisë, apo jo, por policia i ka zhvilluar të gjitha detyrat e saj dhe këtu duat pyes edhe për një detaj, përsa i përket asaj çfarë në fakt burimet flasin, që në momentin që Bedrie Loka ka qënë në eshtruar në QSUT, ka komunikuar me stafin spitalor, a janë marë infermierët ata të cilët janë kujdesur për të në pyetje nga ana e policisë lidhur me hetimet e kësaj ngjarje? Duat ju siguroj se policia ka kryer të gjitha veprimet procedurale dhe ju jeni të njohur dhe me rezultatin e hetimeve ku fal dyshime që OPG-t krijuan, pra të grupit e timor që krijuan dyshime në lidhje me rolin e bashortit të saj. Policia kreu një sër veprimet në drejtim e prokurorisë së Durrësit, ku bërit mundur sekuestrimin e shumë provave që akuzojnë tani drejt pës drejt i bashkëshortin në saj për shkaktim të vetvrasjes dhe i cili sot ndodhet i arrestuar dhe policia para bashkë me prokurorin kanë në dosje në netim gjitha prova materiale që nga prova filmike dhe çdo lloj deklarimi tjetër që i shërben dokumentimit ligjor të ngjarjes. Sikundër dhe kontrolli ushtruar në banesë ku gjet një armë zjarri. Një armë, po, duat ju pyes pak, zotë Mullaj, edhe për këtë. Çfarë thon pista tuaj atë hetimit? Policia në bashkëpunim me prokurorin, po kryesisht sepse prokuroria ngre akuzën, e ka ngritur akuzën ndaj bashkëshortit të ndjerës 41 vjeçare për shkaktim të vetvrasjes dhe në këtë pistë po vjen hetimi. Ndërkohë duhet të theksoj se strukturat e specializuara të krimit kibernetik në drejtorinë e përgjithshme të policisë shtetit në bashkëpunim me strukturat në drejtorinë vendore të policisë Durrës në drejtimin e prokurorisë të rrethit të jurisdiksionit të përgjithshëm Durrës po vijojnë hetimin e thelluar edhe për të zbarur deri në fund çështjen e TikTokut. Ore, një pyetje shumë e thjeshtë. A e ka denoncuar një vit përpara? Po. A ju ka mbyll adresa fallëse ju ka mbyll, po këto procedurat ne nuk është që si kuptojmë dhe nuk është problemi që mund të Zoti Mullaj, e keni këtë informacion është mbyllur kolegut, po. Ta janë procedurat që bëhen se
Problemi është që rezultat... Problematik për të ndjerën? Drejtor, të falenderoj për ndërhyrjen. Policia dhe prokuroria kanë kryer hetimin lidhje me këtë adresa ende deri në momentet që ka ndodhur ngjarja nuk është mbyllur, pasi rrjeti social TikTok ju besojeni të njohur që dhe vetë ministri i brendshëm e policisë së shtetit kanë insistuar që kjo platformë të mbyllet, pasi është një platformë që nuk i përgjigjet. Nuk thën përgjigje, se duhet ta shërim edhe qytetarët, nuk thën përgjigje kur i çon ju shkret. Absolutisht. TikToku. Jo. Se platforma tjera, me sa di unë, kthejnë përgjigje, janë më hërë. TikToku e ka pak probleme me komunikimin me kinë. Shumë e vërtet, të gjitha platformat e tjera kanë një korespondencë të rregullt me policinë e shtetit, përsa i përket atyre shkresave, kërkesave që policia e shtetit ju drejton qendrave të këtyre platformave. E qartë, mirë, nëse ke diçka tjetër për shkruar? Jo, më thjesht, ndoshta për të plotësuar... Problematikat me TikTok-un janë hasur edhe jo vetëm nga policia e shtetit, por edhe në vendet në perëndim ku kur kanë kërkuar kryesisht policit informacion apo në raste si i joni për para pak ditve, ka munguar kryesisht përgjigja, kthimi përgjigjes nga TikTok-u dhe për këtë arsye janë hasur vështirësi pra edhe nga të huajt në këtë komunikim. E qartë. Mirë, zoti Mullaj, përpara se t'ju lë të lirë sepse di që keni shumë impenjime, ne kemi disa detaje nga aksioni, është binduar vlora për Gzim Sinamatin apo jo, ngjarje në ndodhur ku 22 vjeçari u qellua me snajper, keni bërë sot kontrole në pika, keni ngritur pikë kontrole, na jepni pak më shumë detaje. Till pas ndodhjes së ngjarjes, policia e shtetit ngriti një grup të posaçme timor me ekspertë më të mirë që ka Departamenti i Policisë Kriminale dhe Drejtoria Vendore e Policisë Vlorë dhe nën drejtimin e prokurorisë Vlorës vijojnë hetimet e thelluara për zbardhjen e ngjarjes. A keni pista që mund të themi që keni rënë në gjurmët e autorit, sepse ishte një qitje shumë korrekte, kanë thënë paktën edhe ekspertët? Po ju sqaroj, që prej të hënët në drejtorinë e Vlorës është zhvendosur drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit dhe aktualisht ndodhet aty, bashkë me grupin e posaçëm hetimor, me prokuror, me gjithë strukturat e drejtorisë vendore të policisë Vlorë, po vijojnë hetimet e thelluara, po vijojnë kontrollet, po vijojnë pikat e kontrollit, shoqërimet e personave, marrë deklarimet e tyre, po janë grumbulluar gjitha pamjet filmike, po kryhet një hetim i thelluar dhe ka një dinamik shumë të shtuar të policisë, po jo vetëm në Vlorë, po aktualisht prej 2 ditësh policia e shtetit është duke zbatuar një plan kombëtar masash dhe kontrolit të imësishëm teritor duke shfrytzuar inteligencë policore dhe bashkëpunimi janë gjithësit e tjera lizbatuse. Pasi këj plan, i ri masash ka përshirë, në këtë plan janë përshirë forcat operacionale, forcat kombëtare të sigurisë, shqipoja, patrullat të përgjithshme, policia rrugore dhe forca elitë RNA. Për të bërë të mundur për andalimin e ngjarjeve kriminale, kapjen dhe çuar para drejtësisë të personave të përgjegjës, kapjen e personave për krim, të atyre që qarkullojnë me armë zjarri, me lëndë narkotike, me lëndë eksplozive, pasi Vlora ka pas vitin e kaluar dhe raste të parandalimit të ngjarjeve me lëndë eksplozive, pa me mina me telekomand. Pra, ka një... E kemi folur dhe kemi diskutuar Vlorën, në fakt, edhe për gjitha ngjarjet. Dhe më tepër që ishte në një moment kur nuk pati as energji elektrike e gjithë ngjarja dhe që ishte me një të qelluar të snajperit, që nëse ka detaje apo dyshime për një person me vrasjes me pagesë, një ekspert, gjitha këto, besoj i keni në hetim. Unë nuk duhet të them detajet e kësaj, sepse e para nuk më lejohet njëse çështja në hetim, po duhet të them këtë që aktualisht në grupi posaçëm hetimor janë hapur gjithë dosjet e vjetra që kanë lidhje me njëra tjetrën, apo kanë indicje për të shquar drejt gjurme të autorve, pra ka një hetim shumë thelluar dhe një hetim shumë specializuar ku shpresojmë që nga ora në orë të kemi rezultate pozitive. E qartë, mirë, Gent Mullajt, falenderoj shumë që na ndatë këto informacionet fundit për lajmin dhe zhvillimet që erdhën nga Vlora, për patjetër edhe të gjithë sqarimin e situatës për sa ka ndodhur me vrasjet në vend. Falenderit. Falenderit. Mirë, tani të lutem ndihmën e regjisë, do doja, sikur se njoftova që në fillim, të transmetonim disa pamje ekskluzive që flasin për dhunën dhe të fokusohemi tek rasti i Bedrie Lokës. Ne kemi të lutem materialin e parë regjia. Nuk zënë.
jetë unë bosit të bëjë nëmi. Mosë të p***a një avë, të për drija. Je, o ne, të për drija. Shishte, bre. O je, me ma. Që shishte? Ue pëtre, po më më të më të shkërra, me pëtrija, sa? Da se shërë sërë të bëmë, sa e për kërë përë. Këto janë disa prej momenteve në fakt që Frontline ka në dispozicion në mënyrë ekskluzive për Report TV nga dosja hetimore e prokurorisë. Ishte vetëm videoja e parë, kemi edhe një video shumë të shkurtër të cilat prokuroria i ka tashmë pjesë të dosjes së saj. Lutem, ndjekim regjia dhe videon e dytë. Elin, babi i ramamit. Sokol, ta nisim nga fillimi. E tham që kjo mund të ishte një ngjarje e njoftuar, e parandaluar më herët, një kronike paralajmëruar mund ta quajmë sepse pati një denoncim. Na tregu pak si ndodhi e gjithë situata në familjen Loka. Në fakt, situata ka nisur më shumë se një vit më përpara. Ka patur një denoncim në polici në lidhje me disa materiale të cilat sigurisht janë shfaqur në rrjetin social TikTok që denigronin figurën e Bedrie Lokës. Por ka qenë vetmi denoncim që është bërë në dyert e policisë dhe më pas nuk është rikthyer më të paktën vetë me këmbët e veta Bedrie Lokë asnjëherë për të interesuar se çfarë po ndodhte me këtë denoncim dhe nëse materialet që ishin hedhur pra në TikTok po fshiheshin apo kishte ndonjë rezultat të hetimeve. Pika e dytë ku normalisht hetuesit kanë gjetur pra materialet të provave ku ka vëjuar mëtej edhe tensionin në familjen Loka, bëhet fjalë për majin e vitit të shkuar. Njëra prej këtyre dy videove që sapo transmetuam është xhiruar pikërisht mendohet paktën sipas dyshimeve të hetuesve në këtë periudhë, pak a shumë në periudhën e majit, pasi është gjetur edhe një mesazh tjetër zanor i cili në një farë forme konfirmon që mes dy bashkëshortëve ka patur zënka të vazhdueshme dhe është pikërisht një audio pra e djalit të mitur të Bedrijes, e cila në fakt audio i është dërguar motrës së tij ku tregon se kishte pra konflikt midis mamit dhe babit. Mëtej, me sa duket situata e konflikteve ka vijuar, por për të ardhur deri në datën 27 pra dhjetor të vitit kaluar. Në shtëpi, po? Ka qenë dita që është kthyer nga Greqia, pra Xhemal Loka, dhe që në fillim ka patur konflikte midis të dyve. Për të patur një parantez, më herët konfliktet midis të dyve kanë qenë edhe për shkak se ky fundit nuk e lejonte pra të shkonte tek vëllezrit e saj, tek e jema, për shkak se ishte edhe e sëmur, dhe me sa duket konfliktet dhe komunikime që ai ka patur edhe me vetë fëmijët e tij në një farë forme tregonte të zotin e shtëpisë që ajo do bëj çfarë dua unë dhe nuk do të shkonte. Për gjatë këtyre viteve, Sokol, që dihet që çifti ka pasur problematika sepse raportohet në fakt edhe nga familjarët e së ndjerës. A ka pasur denoncim për dhunë apo për një akt mbrojtje nga ana e së ndjerës Bedrie Loka ndaj bashkëshortit të saj apo kërkesë për divorc? Në fakt, në polici asnjëherë nuk është paraqitur për të kërkuar apo një urdhër mbrojtje apo për ta denoncuar për çështje dhune. I vetmi rast pra që ajo ka denoncuar në polici ka qenë rasti i atyre materialeve të cilat denigronin figurën e saj në TikTok. Në fakt, përgjatë muajve kur sherret ndoshta midis çiftit ishin rritur ndjeshëm, mund të ketë qenë arsyeja edhe TikToku duke patur parasysh që ai fillonte ta sulmonte bashkëshortin e tij edhe për shkak të këtyre videove që kishin këtyre materialeve që kishin përfunduar në TikTok dhe sigurisht në komunikimet që ka patur pra edhe me fëmijët e tij, 45 vjeçari, tregon në një farë forme një mënyrë tepër agresive pra të sjelljes së kashi bashkëshortes së tij. Në fillim u quajt se një ngjarje TikToku për vajzën e tezës kushërirën e së ndjerës në fakt për të vijuar më tej tek një kapërcim tjetër i ngjarjes, se si mori rrjedha ajo apo jo. Cili ishte ai detaj në fakt që tradhtoi Xhemal Lokën në raport me policinë, sepse ka pasur dy shoqërime dhe dytin duhet ta themi që ka pasur detaje për t'u arratisur, sepse është konstatuar edhe me pagesë me shumë aparash me vete. Pa diskutim. Në fakt në marrën e parë në pyetje që është bërë pra nga ana e policisë, ai ka deklaruar dhe ka thënë tekstualisht këto fjalë: që bashkëshortja ime është vetvrarë për shkak të videove dhe materialeve që kanë dalë më herët në TikTok, për shkak të bullizmit që është bërë në TikTok. Sigurisht që nga ana e policisë fillimisht është lënë i lirë sepse nuk ka patur dyshime. Megjithatë, dëshmitë që janë dhënë pra nga vëllezrit e Bedrie Lokës, të cilët i kanë thënë policisë se prej kohësh dhe prej vitesh motra e tyre ishte në një situatë të vështirë, i bënin ata të dyshonin se
situata me TikTok-u nuk kishte të bënte të paktin me rastin e fundit. Pra, në një farë forme, i dha një devijim komplet situatës në drejtimin e policisë. Mëtej, janë marrë në pyetje të gjithë fëmijët të mitur, por edhe të rritur të çiftit në fjalë, 4 fëmijë, të cilët në pjesën më të madhe të rasteve, që në marrjen e parë në pyetje, në një farë forme e janë thyer, nëse mund ta themi në këtë formë, dhe kanë treguar detaje. Kanë qenë ata të kërcënuar realisht, sikurse u pretenduan në fillim? Në fakt, ka patur një tentativë nga ana e vetë... Për t'i friksuar, për në sfolur. Ka patur një tentativë për t'i friksuar nga ana e 45-vjeçarit. Me gjitha të, kur policia tashmë kishte marrë disa informacione nga vlezrit e Bedrijes, tashmë kishte në dorë edhe aparatet celular të cilët në fakt vetë Gjemal Loka... Ishte këtë tjetër detaj që e trathoj? Gjemal Loka e kishte dorëzuar një aparat celular në emrin e ti, por në fakt ishte celulari i djalit. Dhe në dosjen e prokurorisë thuhet që ai ka gënjur për këtë fakt. Dy aparatet celular cilët ati janë sekuestruar. I pari ku janë gjetur pra 3 materiale filmike, të cilat dy prej të cilve i ndoqëm pak më herët, por edhe një material i tretë ku tregon edhe aktin e dhunës publik, të transmetuar disa kohë, disa ditë më përpara, janë gjetur tek i njëjti celular që ka qenë në përdorim të njërit prej djemve pra të Bedrije Lokës. Është i njëjti që pamë edhe në video. Nga ana tjetër, aparatet celular që i kishte në përdorim vetë pra Gjemal Loka është dërguar për ekspertim dhe pritet të hapet në vim nga në ekspertëve të teknologjisë dhe për të parë nëse do të ketë apo jo ndonjë provë që mund të ndihmoj në hetimet e policisë. Sigurisht, në administrimin e këtyre dëshmive, por sidomos edhe të vëllezërve të cilët i than policisë prej kohësh, ne kishim ndjerë që situata brenda familjes së motrës nuk shkonte siç duhet dhe kanë një dëshmi rënqetëse në fakt të fëmijëve të vetë Bedrije Lokës. Ata i kanë thënë hetuesve se jati e akuzonte për tradhti Bedrijen, madje arrinin deri në Graca e kishte akuzuar që kishte shkuar edhe me të vllajin. Pra, ishte krijuar një situatë tet absurde. Ndërkohë, duhet përmendur që në datën 2 janar, herët në mëngjes rreth orës 7:30 është gjetur pra me shenja jete në tapetin e dhomës së ndenjes, por komunikimin e fundit me vajzën e saj ka patur një natë më përpara, pak përpara mesnatës, në mos gaboj diku ka qenë ora rreth 22:30. Po, ka pasur edhe lindjen atë ditë që ka pirë fotoksinën apo jo? Në fakt, ashtu është e vërtet, ka komunikuar me vajzën e saj dhe i ka treguar që ne jemi zënë me Gjemalin. Vajza ndoshta e lodhur nga një situatë e tillë, kaq gjatë e dhunës dhe kishte dhe thuhet edhe në dosjen e prokurorisë ja ka kthyer të lutem mbyllë gojën, çepe gojën, vazhdo. Lëre këtë muhabet. Por gjithçka ka ndodhur, okay, do ta çep, do ta shohim. Dhe të nesër në fakt ka kryer edhe aktin fatal. Në fakt ka edhe disa informacione të cilat po çfarë detajesh? Çarkullojnë megjithse mbeten edhe për të konfirmuar në mënyrë zyrtare nga policia. Bedrije Loka në datën 2 janar, kur është çuar fillimisht në spital, ka folur, jo vetëm me familjarët e saj, ka shkuar vajza, ka qenë edhe vetë bashkëshorti, por ka folur edhe me stafin e spitalit, me njerëz aty. Pikërisht për këtë unë edhe e pyeta, në fakt, edhe zëdhënësin e policisë shtetit, për të kuptuar, a janë marrë ata dhe çfarë dëshmish kanë dhënë, deri tani ke informacione që janë marrë stafi mjekësor në pyetje? Në fakt, pas më vonë, pas janë administruar të gjitha dëshmitë të cilat sigurisht kanë qenë më të afërta, sepse kështu procedohet në rastet të tilla, prokuroria ka urdhëruar që të ketë marrë pyetje edhe të zgjerohet rreth i personave. Megjithatë, në komunikimet që vetë Bedrija ka padur, pra në atë vetë dijen pak sekonda që ka komunikuar, e kanë pyetur pse bët. Dhe në fakt aja ka kthyer që më dhunon burri, më rre burri. Pra ka pohuar diçka. Paktën kam disa burime të mia që më kanë treguar këtë detaj para disa ditësh. Por kjo sigurisht që duhet mbetet të konfirmohet nga ana e hetuesve edhe me një seancë të marrë mbytje për gjithë ata punonjës që kanë ndodhur në ato moment në spitalin e Durrësit. Nga ana tjetër, sigurisht situata kaloi nga çështja e TikTokut në çështjen e dhunës në familje dhe kam përshtypjen ka qenë pikërisht ky detaj që është marrë nga Gjemali për të shpëtuar nga kjo situatë. Shuma që ati janë gjetur me vete kur është kryer arrestimi, në mos gaboj kanë qenë 2.800 euro dhe 27.000 lek me vete. Dhe një armë në kutecin e pulave e mbështjen e peshqir. Por, shuma që është gjetur me vete, e ka bërë policinë dhe prokurorinë të dyshojnë që i kishte marrë për të larguar. Indicia e parë, në momentin kur është kryer edhe kontrolli në banesë, është gjetur edhe arma me vete, për të cilën ai pretendon dhe familjarët e tij pretendojnë se nuk e dinte se ekzistonte aty. Por gjithsesi, tashmë rëndon mbi është shtesë mbi akuzat për të dhe janë 3 akuza, shkaktimi vetvrasjes,
mbajtja pa leje pra i armëve dhe sigurisht ajo çfarë e bën edhe situatën më të rëndë në gjithë këtë hapësirë, janë edhe ndoshta këto video të cilat në një farë forme dokumentojnë dhunën pra që është ushtruar. Ai djali i vogël. Se janë pjesë e dosjes, lutem regjiat, i kemi edhe tek walli i madh dhe nëse do kemi mundësi edhe ti plejojmë edhe një herë me audio. Ai djali i vogël i Bedrijes, krejt padashë ka dokumentuar një ngjarje e cila mund të ishte dëshmitari kryesor, letemi. Jo vetëm dëshmitar, por edhe dokument ka dokumentuar një ngjarje e cila mund të mbyllej shumë thjesht, por që për fat mirë edhe pse e kisha ndodhur, të paktën mund të hetohet me këto materiale. E qartë. Dhe një pyetje, Sokol, a ka hetime, sepse burimet flasin që po hetohet se kush e ka bler fosoksinën? Pra si e ka marrë vetë Endjera, Bedri Eloka, apo dikush tjetër e ka siguruar për të? Në fakt, Marcela, nuk është as pak e vështirë për të bler fosoksinën. Më thënë, e pa, me 50 lekë të reja, dhe një kokër, e pa, mësot, e kishë në kemi kryer një investigim, kolegu Frajar Drista, se si mund blehet, dhe sigurisht, kjo mbetet shumë e thjesht. Nuk di ta them saktësisht nëse ka qenë apo jo vetë që e ka bler ajo, por nuk do të ishte habi që mund ta kenë bler edhe fëmijët edhe të tjerë për shkaqe përdorimi të përgjithshëm, për çfarë përdoret fostoksina. Por në momentin kur përdoret sigurisht nga njerëzit ka këtë rezultat që edhe sot e pa me një tjetër konik xhez. Me qartë. Jacqueline, të duket sepse do doja ta kisha një panoram të qartë të gjithë ngjarjes. A të duket si një skenar filmi që dhe çdo regjisor mund ta kishte zili këtë që ndodh në vendin tonë me këtë ngjarje? Në fakt, i gjithë ky zinxhir ngjarjesh me të cilën viti 2024 ka hapur siparin e vet, është një film horror. Por nuk mund të them që jam e surprizuar, sepse u bën vite tashmë që unë loboj në për panele të ndryshme dhe flas për rrezikun edhe për krizën në cilën po kalon shoqëria jonë. E para punës, për shembull, sonte në këtë panel, unë jam e vetmja grua për të folur se sa e vështirë është jesh grua në Shqipëri dhe për të folur për vrasjen e grave. Absolutisht, dhe për të folur nëse në mbështetje me ty dhe ndajmë sot njëtin apel dhe mesazh. Dhe sa e vështirë është për ne gratë dhe sa të friksuara jemi ne gratë për të jetuar në këtë vend i cili po bëhet çdo ditë e më pak i sigurt për ne. Kush janë ata që vrasin gratë, po jemi vetë ne gjithë shoqëria. Sepse kultura ka shumë faktor pse e kanë sjellë shoqërinë shqiptare ku është ajo sot. Prandaj them që nuk jam e habitur. Përkundrazi, ne të cilët dalim përdit në panele dhe jemi në kontakt me situata dhe ngjarje të tilla dhe jemi në terren, e paralajmërojmë dhe kërkojmë që vazhdimisht të merren masa sepse dim që situata mund të përkeqësohet. Kush janë faktorët që ndikojnë? Patjetër elementi kulturor. Patjetër elementi i strukturave shtetërore të cilët nuk investojnë në edukim, të cilët nuk kanë strategji afatgjata dhe të dedikuara për sa i përket situatës në të cilën ndodhet shoqëria shqiptare, krizës që ajo po kalon dhe ambiceve që ne kemi për shoqërinë tonë shqiptare. Elementi i kulturës dhe elementi edukativ është shumë i rëndësishëm sepse ne kemi një mendësi patriarkale, arkaike, ku pushteti është vertikal, farefisnor, dhe në këtë pushtet e përdori njerëz. Burri sot e quan gruan pronë, apo jo? Po, kjo vazhdon kjo mendësi. E përdori njerëz të cilët jetojnë në shekullin 21 dhe përdori mjetet e shekullit 21. Pra kemi një mendësi të mesjetës e cila po jeton në shekullin 21. Pra, kemi një shoqëri e cila është shumë paragjykuese, e cila e dënon për herë të dytë viktimën, e cila nuk e ngre zërin kundër fajtorit, e cila është apatike. Kemi disa institucione që janë komplet indiferente ndaj situatës, biles komentojnë duke thënë që me ngjarje të tilla janë skenar filmash, siç ishte edhe fillimi i pyetjes thënde. Kemi një shoqëri e cila nuk e mbështet viktimën, nuk kemi struktura. Janë shumë ta probleme që ne kemi dhe kur këto gushëtohen. Viktima është denigruar dhe rrjetet sociale e kanë bombarduar atë duke i shkaktuar edhe ato. Unë që situata e Bedrijes është shumë e komplikuar dhe në këtë ngjarje shpesh herë ose në fillim dyshova edhe mos është burri i saj që e ka hapur profilin e TikTokut, sepse ajo sjellja hetuese që ai kishte ndaj gruas së vet, ndërkohë që ai ka pasur problemet e veta me ligjin, ka pasur një marrëdhënie tjetër në vendin jashtë Shqipërisë ku jetonte, dhe gruaja e vet e burgosur që bënte edhe burrin dhe gruan për familjen,
gjëja që më është një ide e imja që ky ka qenë iniciatori dhe i hapi sa ti profilit për të gjetur një mënyrë për të denigruar apo për të justifikuar edhe më shumë dhunën ndaj gruas së vet, duke parë që një marrëdhënie jashtëmartesore e kishte ky personi vet. Pra situata është Shumë kritike dhe është shumë shqetësuese dhe unë mendoj që ne si shoqëri civile, si gazetar, nuk e bëjmë dot punën vetëm nëse nga mbrapa nuk kemi strukturat shtetërore të cilat jo vetëm të shkruajnë ligje të bukura ose të marrin ligje të gatshme nga vende më të zhvilluara, po duhet i përshtasin këto ligje, duhet i zbatojnë, duhet i monitorojnë. Ndoshta duhet të ketë edhe një depistim për sa i përket gjendjes socio-emocionale dhe mendore të vendit ton, sepse mendoj që shëndeti mendor që më në fund është më shumë në fokus jo vetëm të vendit ton, po edhe global, është një tjetër element shumë i rëndësishëm të cilit ne nuk po i japim rëndësi. Po shoh në panele të ndryshme që njerëzit të cilët shkojnë te psikologu apo shkojnë e kërkojnë ndihmë sepse shëndeti i tyre mendor është prekar, i ketohen si njerëz që nuk mirë apo si njerëz që ka të sëmur i quajnë. Ta themi, i quajnë të sëmur, por kjo është kulturë vetëm në Shqipëri. Nëse ti do të kërkosh, sa po kalon kufirin, askush nuk të quan të tillë. Kështu që nëse ti do të kërkosh fajtori në këtë shoqëri, fajtori jemi të gjithë ne, sepse institucionet nuk janë vetëm disa ndërtesa me tulla të bukura dhe me arredim të brendshëm, janë të përbëra nga ne vetë. Për sa kohë ne nuk e kuptojmë që shteti është i ynë dhe politikanët tan na përfaqësojnë dhe ne i zgjedhim që ata të bëjnë punën mirë, nuk mendoj që do kemi vendime apo zgjedhime apo ndryshime pozitive. Dhe më vjen keq, sepse kritika që ne i bëjmë vendit ton është sepse duam ta përmirësojmë atë. Nëse ne nuk do kishim dashuri për të vend, ndoshta nuk do ta kritikonim fare, po do ishim totalisht apatik, dhe do rinim në atë mikrokozmosin ton, duke u vetë mjaftuar dhe jo duke parë të mirën e përbashkët. E qartë. Mirë, edhe profesorin, do doja ta kisha pjesë të diskutimit, i cili ka ndjekur me shumë durim dhe falenderoj në fakt bisedën. Regjia, lutem nëse më mundson në komunikimin. Profesor, besoj e ndoqët debatin edhe diskutimin edhe ndoqët edhe videot, cilat në fakt flasin për dhunë dhe dhunë e cila në rastin më të keq të saj bëhet në sy të fëmijëve. Pyetja që unë kam ngritur sot është kush po i vret gratë, por pse po vriten gratë? Është një tjetër pyetje që dua ta shtroj për ju dhe a ka një qëllim në vetvete që meshkujt të tregojnë prepotencën e tyre ndaj gjinisë tjetër duke ndërmarr akte të tilla? Çfarë faktori është psikosocial e çojnë një njeri të ndërmarr këtë akt ndaj bashkëtueses, bashkëshortes, ndaj të dashurës, sepse janë raste pafund? Pa diskutim, në qovë se do përpichemi të gjim shkaqet se kush i vret gratë në shëqërin tonë, kam përshtypjen që së pari duket që në njërë masive janë meshkujt që i vrasin gratë dhe për fat keq është një metër species njërzore. Unë kam theksuar, po duhet të theksoj vete për të demaskuar pikrisht ata burra që bëjnë akte të tilla kriminale me gjak të ftohtë ose që i detyrojnë femrat e tyre në çdo pozicion qovë si trua, si dashnore, si nën, si motër, për shkaqe të caktuara të mentaliteteve të caktuara, të paradigmeve të caktuara, të kornizave kulturore të ngushta dhe mesjetare, i detyrojnë deri në aktin e vetlejimit, megjithë duhet të them diçka të veçantë për këtë çështje e vetvrasjeve, sepse kam përshtypjen që duke u marrë me justifikimin e vetvrasjeve, duket sikur bëjmë një gabim, sjellim një infeksion mediatik që nganjëherë përhapet pastaj edhe në raste të tjera. Po dua t'ju pyes edhe për këtë dhe sa ndikon fakte edhe dhënia, sepse ka një etik në media dhe respektohet edhe në televizionin tonë për rastet e vetvrasjes, por pa diskutim që rasti Bedrie Lokës ka kaluar për te çdo kufiri dhe madje ka ndryshuar edhe rrjedha e hetimit, dhe sa ndikohet në fakt faktori i shoqërisë shqiptare kur dëgjon rastet të vetvrasjes apo rastet të tilla, sepse janë pasuar nga 16 vjeçaria në Elbasan, nga djali i cili u ul nga balkoni, nga një ambient tjetër. Pra, çfarë ndikimi psikosocial si e le gjithë kjo në shoqëri? Shikoni, ka studime të sakta, precize, të bërë nga sociologë të botës, të cilët tonë që në qovë se deontologjia mediatike nuk procedon mirë në interpretimin e rasteve të krimit dhe të vetvrasjeve, ndodhë që ato i dhjetë fishojnë, pra i bje që të ndodhë i procesi infekcionit mediatik, që përhapet krimi ose vetvrasja, duke menduar që kjo është rrugdalja për të, nga një situatë fatale. Po të kthehemi pak te faktorët që detyruan Bedrian dhe në përgjithësi gratë shqiptare që të ndodhen në një pozitë të tillë.
Aty natyrisht u bë një lloj diskutimi, po unë mendoj që operacioni kirurgjikal i shkaqeve që i të kësaj dhune sistemike, sistematike, mbi gratë dhe në shoqërinë shqiptare, të paktën ka tri arsye kryesore. Së pari ka një arsye makro dhe unë mendoj që është një arsye që ka të bëjë me pjesën historike, kulturore, me patriarkalizmin, paternalizmin e kësaj shoqërie, e cila ka pasur dhe vazhdon ta ketë në ADN-n e vet idenë e inferioritetit të femrës. Iden që femrën e shikon si një objekt seksual, si një qenie riprodhuese, që e konsideron si qenie të dorës së dytë, që mendon se kufijtë e saj, moralin e saj, të drejtat e saj i përcakton mashkulli, i cili vazhdon të jetë autoriteti kryesor me atë pushtetin vertikal mbi femrat e familjes së saj. Së dyti është janë dhe disa arsye kulturore që përplasen. Ju e dini që ne akoma nuk e kemi nivelin e emancipimit të duhur. Fjala vjen, në shoqërinë shqiptare akoma tirania e opinionit dhe thashethemet janë nga gurët e rëndë që rëndojnë mbi supet e grave dhe jam i bindur që një nga arsyet thelbësore ose si thuash fillesa e këtij veprimi kriminal të vetvrasjes absolutisht të Bedrijes është pikërisht nga inicimi i atij sulmi kibernetik që ju bë nga shoqja, nga punata, a nuk e di kush ishte në vendin e punës, pra ky ishte burimi i parë i të keqes si atë detyroi të ecë në këtë rrugë. E bashkuar kjo pastaj me një klimacide në familjen e saj që nuk gjente për kraje në mbështetjen e dur, qoftë nga familja dhe veçanërisht nga bashorti, dhe jam i bindur dhe me një qëndrim jo shumë të përgjeshëm të institucioneve policore, të cilat në këtë rast më duket që nuk e kanë çuar deri në fund. Nuk e kanë ndjekur në mënyrë inkrementaliste, hap pas hapi, po janë mjaftuar vetëm me një denoncim në prokurori. Kjo është arsyeja që kanë të bëjnë arsyet kryesore. Së dyti, kanë të bëjnë janë dhe disa arsye makro. Familja shqiptare, për fat të keqë, vazhdon të jetë një qendër në disa raste, një qendër obskurantiste, ku gratë dhe fëmijët janë dy viktimat kryesore që dhunohen, që përdhunohen, deri dhe në marrëdhënie incestuale, si kurse ju e thatë pak më parë, dhe ky është turp i madh social për shoqërinë shqiptare. Është një turp, vërtet, që nuk na... Dhe e treta, janë arsyet individuale. Janë individët që i vrasin gratë. Pra është buri, është vëllai, është babai, është bashkëshorti. E vret për gjykime, shoqëria ndërsi dhe pyetja që bashkëngjitet, profesor, është a vrasin edhe rrjetet sociale sot me gjitha këto deklarime, me këtë gjutë të urrejtjes, e cila përgojohet apo njerëzit fshikullohen në rrjetet sociale? Shikoni, ne kemi hyrë në shoqërinë postmoderne dhe formave tradicionale të presionit dhe të krimit të dhunës verbale, fizike dhe seksuale, i shtruar dhe krimi kibernetik, ose presioni digital. Ky është një realitet i ditës sotme. Dhe me që një jemi këtu, kam bënë re këto ditë që ka një qëndrim gati obskurantist, e rëpasere se shoqëria shqiptare, sa po ndodhë një krim, dy gjera thotë, o të mbyllët, o të vendosët dënimi me vdekje. Të dyja gjerat janë papranushme, nuk është kjo rruga. Po cila është zgjidhja pra? Si mund të bëjmë të shoqërinë të mos jetë me kaq gjunë, nxitëse dhe urryese ndaj tjetrit? Po pra, zgjidhja e para njërë është tu kanë të bëjmë me ato institucione që kanë bëjmë që janë institucione të autoritetit social. Spari, formimi qytetar dhe solid në familje, pra, krijimi një stofi rezistent, edukativ, me fëmijë tanë për të ditu për daluar atë që ka është e keqja në mardhënjet me tjetër, me rjetet sociale, e dyta është shkolla, e cila duhet të krijojnë një kulturë edhe kjo të qëndrushme, humane dhe qytetare tek njerëzit, në mënyrë që të bëhen më optimist, të shmangin pesimizmin, të shmangin njerëzit toksik, sepse natyrisht në rrjetet sociale ka njerëz toksik, njerëz pedofil, incestual, njerëz caktuar pervers, të gjitha llojeve dhe të formave. Kjo është shoqëria moderne, i ka të pranishëm këto gjëra. Nuk është mënyra, nuk janë zgjidhjet etatiste. Zgjidhja etatiste dhe policore ka vendin e vet, po përpara se të vemi te pjesa e ndëshkimit, që është pjesa e fundit e kësaj gjëje, nuk ka hiç rëndësi sa do dënohet ai, sa do dënohet ky. Ajo ka rëndësi, pa diskutim, ai që bën krim duhet dënohet dhe duhet dënohet me represinë e ligjit. Por çështja është ne të bëjmë diagnostikimin. Çfarë ka shoqëria shqiptare që është kaq e sëmurë? Pse shoqëria shqiptare ka një krim kaq shumë të demokratizuar, të përhapur si një limf në familje, në shkollë, në rrugë, në ambientet publike? Çfarë ka kjo shoqëri maskiliste që i sulmon femrat dhe i sulmon në pikën e tyre në thonjza më të dobët, në seksualitetin e tyre? Pse i paragjykojmë femrat për atë gjë? Anatomia nuk është fatkeqësi për femrat. Seksualiteti i tyre i femrave nuk është burimi i keqes. Përkundrazi, është një gjë që duhet respektuar veçanërisht nga meshkujt. Ne këta njerëzit e neandertalit që ngacmojnë fëmijët, ne fakti që kemi këto nivele të larta të abuzimit seksual, të ngacmimit seksual, të turpe të mëdha në familjen shqiptare që nuk i kemi pasur, jam dakord me atë që tha
koloneli, që do më thënë, familia shqiptare e së kaluarës ka plot të metat saj, se s'ka qenë familie demokratizuar, ka qenë patriarkale, ka qenë autoritariste, fëmijët nuk kanë pasur të drejta demokratike, edhe gratë, nuk i kanë pasur aq sa duhet, po në fund fundit ka pasur një tutkallë social që e ka mbajtur solid familjen, dhe këto turpet kanë qenë jashtëzakonisht rallë, edhe krimet, edhe vetvrasjet, edhe abuzimet seksuale. Abuzimi në këtë shoqëri të qefit, në këtë shoqëri moderne, duket që seksualiteti vërtet është bërë një komponent shumë i rëndësishëm, po seksualiteti nuk është për të çmendurit. Liria që kemi fituar nuk është liria për të çmendurit. Shikoni, në këtë shoqëri, në shoqërinë moderne, të çmendurit duhet të shkojnë në spitalin psikiatrik, kriminalët duhet të futen në burg, qytetarët duhet të vazhdojnë jetën e lirë dhe gratë duhet të ndjehen të mbrojtura. Po, në fillim duhen identifikuar, apo jo, do të thoshë, duhen identifikuar dhe njerëzit të cilët kanë këto probleme, dhe marrin këto ngjarje, realisht duhet të pyesja, a shfaqin më përpara problematika të cilat njerëzit mund të parandalohen apo mund të paralajmërohen në një farë forme? Shikoni, e para njerë që duhet të ndajmë, akti vetvrasjes është akti me intim, jo, për vrasjet ndaj grave. Jo, duhet të dalë te kjo e para. Është akti intim, është i papritur, është i befasishëm dhe jo në të gjitha rastet mund të dalosh horizontin e vetvrasjes tek një individ. Ndërsa për sa i përket elementëve kriminal, unë mendoj që ka mundësi që të diktohen, sepse natyrisht shfaqin simptoma të caktuara të dizekulibrit të personalitetit, shenjat e agresivitetit, shenjat e sjelljes arrogante, sjelljes pasive, sjelljes antiqytetare dhe në një farë mënyrë këta janë të dallueshëm si tipa dhe mund natyrisht edhe mund të trajtohen, mund të izolohen, mund të edukohen, mund të futen në qendrat e edukimit, mund ka forma të ndryshme, të cilat mund të izolojmë dhe mund të ndajmë nga pjesa e shoqërisë, sepse në fund fundit kjo anomia e përgjithshme e shoqërisë moderne i ka përzier të gjithë, njerëz normal dhe njerëz anormal, njerëz të homo sapiensit dhe njerëz të njerëz kafsh të neandertalit, këta që bëjnë krime me gjak të ftohtë. Këta nuk janë njerëz normal absolutisht. Absolutisht nuk janë normal. Me qëfë se atyre do të bëhen diagnoza psikosociale dhe do të verifikohen se cili status i tyre, ju garantoj që ata njerëz që o duhen marginalizuar, duhen izoluar, ose duhen ndëshkuar. Shpresoj që apeli juaj të jetë dëgjuar. Mirë profesor, të falenderoj për deri tani komentet që keni bërë. Do të shkojmë në një hapësirë të shkurtër publicitare, rikthehemi pas pak me Frontline. Mirë, rikthehemi në pjesën e dytë të Frontline, do doja edhe një herë me ndihmën e regjisë të transmetonim videot ekskluzive të marra nga dosja hetimore e prokurorisë, cilët flasin për dhunën e Xhemal Lokës ndaj të ndjerës Bedrie Loka, ku dëshmitari i filmimit të këtyre xhirimeve është pikërisht djali i së ndjerës. I ndjekim edhe një herë tutje. Jetë unë bënë si të bëjë nëmi. Mësë p*** një avë, të këtë rria. Jetë, për një vëtë rria. Qishte e bë. Po jetë, mëma. Qërë shishtë p*** një avë, të këtë rria. Ue, për dhe, më më të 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 Këto janë pra pamjet e dhunës bashkëshortit që shtron ndaj bashkëshortit së ndjerë Bedrie Loka. Të lutim regjia do të ndihmoj edhe me rastet e denoncimeve për dhunën në familje, sepse do të fokusohemi tani në rastet e viteve, se çfarë ka ndodhur në vite, për të kuptuar më tej se si bëhen denoncimet dhe për të na shpjeguar dhe ekspertët që kemi në studio se sa të vlefshme janë ato kur bëhen nga gratë dhe se sa merren parasysh. Denoncimet për dhunë në familje në vitin 2023, 4698 raste të dhunës në familje, 2030 autorë të identifikuar, 780 për tyre janë ndaluar, 1227 të tjerët janë proceduar në gjendje të lirë, 2730 kërkes pa di për urdra të mbrojtjes me një hershme. Ndërkohë, ndër vitet, lutem regjia të shohim edhe se si ka ndryshuar në fakt grafika, rastet evidentuara nga policia në vitin 2018, 4411 me 19 viktima, duke vjuar në një rend pothuajse në këto shifra, por në vitin 2023 vjen me 4698 rastet të evidentuara nga policia dhe me 19 viktima. Zoti Havari, sa realisht meren parasysh denoncimet që bëhen nga gratë sigurisht, së pari, por në tërsi nga kushdo që është viktim e një dhune, dhe a kemi ne një legislacion shumë të butë përsa i përket dhunës në familje?
Jo, mendoj që licitacioni është korrekt. Këtu qalon thëmra kilit është zbatimi ligjit. Strukturat ligj zbatuese, që nuk i marrin seriozisht gjërat. Unë kam një eksperiencë të hidhur timen, para 2 vjetë dhe 3 vjetë më duket, në televizionin tuaj. Një person me precedent penal i dënuar, më doli në rrugë, më kërcënoi për shkak detyrës, lidhur me një kriminal tjetër të Shkodrës. Dhe rëndësova, sigurisht, me një shkova në komisariat e mërënjia, aty kam rajonin, që më bulon, dhe pash një loj indiferentizmi. Mocaroni, kam qenë titulari drejtorisë Tiranës, mocaroni që drejtori në atë kohë ka qenë vartësi im, mocaroni që dhe zvëndësi ti ka qenë vartësi im, dhe më tha mua, gjoje të vim të arrestojmë. Unë e bëj publike, se kam përqatë herë. A ishtë dërnua nërkohë në munges kriminelli, sepse brënda ditës pati dhe një incident tjetër me një oficer policie. Imagino tani, të më krasosh mua me një grua të pafajshme, apo me mira, se për shof mira të rase, të dhunimit të gravet. Sigurisht, fenomeni kryesor, problemet kryesore lidhen që nga e thash më pare, edukimi, kultura, ekonomia. Dhe pastaj, në fund fare, këto i mbulon një strukturë e madhe, mira, policë të shtetit, oficera, prokuror, gjykatës, që marrin dosje ndorëzime dhe ndëshkojnë, po janë të fundit, ama e para, kontakti para, që gruaja, bajza ankohet, është policia e shtetit. Rasti konkreti e saj Durrësi, po i kthehemi sekond, një vit, unë nuk më intereson fare kjo rrjeti TikTok, inspektori zonës, shkon atje, verifikon e pyet, me në pyetje, ajo i thot emra, fillon hetimi, procedura, e rrit, qoftë s'ka ai kompetencë, autoritetin e duhur për ta bërë vetëm, kërkon ndihmë nga drejtoria e policisë Durrësit, apo e Firit, apo të Vlorës, dhe shkon në origjinë. Duket, ishte e qartë. Kryesisht, këto lloj ngjarje ndodhen në familje me probleme, si që është rasti konkret, familje me probleme, një burri larguar nga shtëpia, braktisur familjen, 4 fëmijë, mes rrugëve, dakord, pa edukim, pa shkollim, pa asgjë fare, dhe pastaj shkon atje, deri te ekstremi ajo që jeta fund tjetës. Policia ka përgjegjësinë kryesore, e ka përgjegjësi kryesore, sepse fillon, aty fillon, nuk ka dhe rase, kryesisht, shkon në prokurorie, po është policia, është inspektori zonës, janë dy djema, dhe inspektor krimit. Pra, dosja duhet jetë e kopsitur për para se të shkoj tek prokurorie. Është e fundit, do më thënë, prokurorie shkon në rase të rënda, të veçanta, krime, si shkënë doja ju e Vlorës e tjera, por në rase tila, që të shojnë sigurisht në funde ekstreme, se këshu filon, nëse nuk e parandalon, nuk nërhyn, të ka për situatën në dorë, me siguri pastaj inspektore zonë, duhet të njofi mirë zonë njerëzit, problematikat që ka në familje, sepse për atë pun paguhet, duhet rrjetin 24-24. Sigurisht që duke mos qënë të imbenjuar, sepse i kam provuar, i kam parë, se si punojnë, për deri sa vinde një zonë në zyrën time dhe kronë ndim nga unë, do të thot që inspektori zonës nuk e kanë mështetur, nuk e kanë ndimuar. Kja është kënë të titulari. Dhe s'kanë qënë shumë rase. Sigur janë shtuar, unë shofë shifrat, janë shtuar shumë. Po. Kemi në raport me... Me vite 4411, 4688. Ka një ullje nga viti i kaluar dhe nga 2021. Po, ka oscilacione. Po, ka diçka një trend më... Këtu në mes është edhe ekonomia, po është ajo që thash më parë. Është themeli, problematika kryesore, në këto si undodhin familjeve me probleme ekonomike, edukimi dhe kulture. Të tjerë, pasaj, janë kulturore, zhidhin, në mënyrë demokratika, apo jo psikologe, juve një mirë këtë situash, këtë situatë, edhe nuk ka nevoj të vriten e të priten, po së cili shkonë punë e vetë. Betet e ekonomia, Jacqueline? Unë nuk mendoj që betet e ekonomia, se... Parafolë si renditi shumë mirë gjithë faktorët, janë faktorët kulturor, janë faktorët social, janë faktorët institucional, janë faktorët ekonomik, pra është një gërshetim situatash. Ne këtu kemi edhe një përgjegjësi politike, po edhe një përgjegjësi sociale. Pra kemi këtu politike cila me ndryshimet e saj të vazhdueshme, me mungesën e përgjegjësisë, me militantët e saj në pozita kyçe, nuk bën zbatimin e ligjit dhe monitorimin e tij, dhe kur kjo thirr
thirrje apo këto ngjarje vijnë nga drejtuesit e policisë, unë si qytetare ndihem e shqetësuar. Unë ndihem shpeshherë e shqetësuar, edhe sepse kur kam shkuar, kam kërkuar ndihmën tek policia, kam parë që policia nuk ka pasur mbështetjen e prokurorisë dhe të gjykatës, dhe ndonjëherë më duket sikur këto institucione të drejtësisë funksionojnë si hirushja me dy motrat e saj të njerëkës, duket sikur ka një mungesë bashkëpunimi dhe ka një mungesë bashkëpunimi edhe në institucionet e tjera. Një bashkëpunim pra, zinxhir. Po, patjetër, por edhe faktori i mendësisë tonë, jo vetëm sepse ne po flasim për anën e anën juridike dhe ligji jon shqiptar është i bazuar në të drejtën romake, pra është një ligj i cili është shkon krah për krah me ligjin e vendeve të tjera perëndimore. Absolutisht, por ligji i etikës dhe moralit nga tek ne në vendin tonë vjen nga kodet zakonore dhe kodet zakonore gruan nuk e kanë parë asnjëherë të barabart me burrin. Kështu që kemi shumë probleme që janë të ndërthurura dhe... Po, e qartë, Jacqueline, a duket sikur nga gjitha rastet që ti ke kalon për ditë edhe që dëgjon... Ja, sot kemi duket... tre rastet po, të reja për dhunime. Po, po, një në Divjak, një në Lushë, një në Korçë. Po, pa tjetër. Duket por... si një maraton, sikur po bën një garë, sikur është këthyre në një trend për dhunimi, vrasja, pedofilia, dhe duket sikur ka edhe në rrjetet sociale një etje për, jo vetëm për sensacion, por edhe për të parë të keqen, për ta ndjellë të keqen, për ta shijuar të keqen. Dhe unë mendoj që kjo është shqetësuese dhe i referohen pastaj fjalëve të profesor Tushit, që thotë kjo është një shoqëri e sëmurë e cila duhet diagnostifikuar. A të duket sikur një denoncim që bëhet nga një vajzë, nga një grua, ka më pak vlerë sesa një denoncim që mund bëhet nga një burr? Pse nuk merren seriozisht për të marrë urdhër mbrojtje? Pse duhet të ketë rikthime në të njëjtin kulm e përmendi zoti Ajder Mataj, ata kthehen prapë në të njëjtin kulm pra, për të jetuar. Pse nuk respektohen? Fjala e një gruaje në Shqipëri ende nuk vlen sa fjala e një burri. Dhe kjo nuk vlen vetëm në polici, po kjo vlen edhe në familje. Dhe nëse ne nuk kemi familje demokratike, nëse ne nuk kemi familje ku emëruesi përbashkët, ku çelësi është dashuria, është respekti, është mirëkuptimi, pa dyshim që edhe shteti nuk do jetë një shtet demokratik, nuk do jetë një shtet ku vlerat janë mirëkuptimi, dashuria, toleranca, diversiteti, kuptimi tjetrit, menaxhimi i inteligjencës emocionale. Mendoj edhe për sa i përket emocioneve dhe anës sociale, Shqipëria dhe shoqëria shqiptare është ende në nivel foshnjor, pra ne kemi ende shumë rrugë për të bërë dhe kemi një tranzicion aq të gjatë sa unë mendoj që edhe tranzicioni vetë është habitur. Kështu që kjo është ajo që mendoj rreth asaj. E qartë, mirë, lutem Regjana, ndihmo pak edhe me nenet për të kuptuar se cila të janë ndëshkimet për sa i përket dhunës në familje apo dhunës apo vrasjes në familje. A mund të shtoj edhe diçka tjetër? Ne folëm për sa i përket ligjit dhe neneve në kodin penal për dhunën në familje, por duke parë që një nga faktorët apo nxitësit apo katalizatorët e situatës së bedries, por edhe të rasteve të tjera, janë rrjetet sociale dhe është bota virtuale dhe është krimi kibernetik, unë mendoj që ne kemi ende shumë për të bërë për sa i përket këtij dimensioni të ri. Teknologjia është një pjesë shumë e rëndësishme e jetës tonë, është një mjet i domosdoshëm, por patjetër që ky mjet ka nevojë të rregullohet. Ne jetojmë në një shoqëri ku fëmijët dinë më shumë për sa i përket teknologjisë sesa prindrit, kështu që për prindrit është shumë e vështirë të bëhet monitorimi i fëmijëve. Ndërsa për sa i përket legjislacionit, unë nuk mendoj që legjislacioni është i plotë, mendoj që duhet të ndryshohet edhe terminologjia dhe të pasurojmë apo të formojmë një kuadër ligjor për krimet kibernetike, të formohet një kartë e të drejtave digjitale. Për krimet seksuale mendoj patjetër dhe është era e nuk e di sa që e them që duhet edukim seksual në shkolla. Në qartë. Zoti Hajder Mataj, po, nëse kishe... Jo. Ja, të bëj një pyetje. Për dhunën në familje në 130.a për kanosjen serioze për vrasje, nëse është kryshqi e afërt apo gjini e afërt, të dënohet me burgim deri në 3 vite. Plagosja e kryer me dashkë ndaj personit që është bashkëshort, ish-bashkëshort, bashkëtues apo ish-bashkëtues, gjini e afërt e kryshqi që ka shkaktuar paaftësi të përkohshme në punë, më tepër se 9 ditë dënohet me burgim deri në 5 vjet. Për këto vepra të kryera në mënyrë të përsëritur ose në praninë e fëmijëve dënohen nga 1 deri në 5 vjet. Kjo është për dhunën në familje. Ndërkohë edhe të lutem nenin për vrasje në regjia. Vrasja për shkak të marrëdhënieve familjare, vrasje me dashje personit që është bashkëshort, ish-bashkëshort, bashkëtues apo ish-bashkëtues, gjinia afërt e me radhë,
Dënohet me burgim jo më pak se 20 vjet ose me burgim të përjetshëm. Vrasja për shkak të marrëdhënieve familjare, sigurimi kushteve dhe i mjeteve materiale për të kryer vrasje, dënohet me burgim deri në 50 vjet. Ka vend në optikën tuaj zoti Andermaj për të ndërhyr apo ligji është në rregull dhe ata që duhet ta zbatojnë nuk e bëjnë në mënyrë të përpik? Nuk jam nga ata që mendoj që ligji është në rregull. Okay. Për shkak të asaj sepse ne sot jetojmë në një botë do thoshëm digjitale. Çka do të thotë se qoftë se por i rikthehemi tani nuk është mirë që ta marrim shembull, po përdesa është fokusin e emisionit e Ndjera Bedrie. Një nga arsyet, mund tjetë edhe i shoqe se jetimet do të anëzirin, por një nga arsyet që e kanë shtynë vetëvrasje është dhe një rjetë social. Pra, që ka do të thotë që, këto nene që ju cituat aty jonë, në aspektin klasik të asaj, që, por unë mendoj që licitacioni shqiptar du tjetë bashkohës me kohën që ne po kalojmë si shoqëri, jo vetëm ne si Shqipëri, po dhe shoqëria, përgjithësi shoqëria globale. E përmendi pak, Zhaki, që në qovë se do morem për shembul krimet që si pasoj e rjetëve sociale, ose që pasoj e shtytjeve, si që është rasti Bedrijes, si pra, ne du të hecim në aspektin ligjor, po du të hecim dhe në aspektin e kapaciteteve njerëzore. Që ka do të thotë që ne du të analizojmë si polici shteti, se përmendet se po i citona prapë Zhaklines, që ka strategji dhe ndërtojnë strategji. Po? Por ne realisht du t'i paraprim me strategji kësaj situate. Pra, jemi para një fenomeni. Jemi para një fenomeni që sot në rrjetet sociale si ta ndalim të emocionin. Merë klikime një që ofendon dhe shanë dhe një përdor një fjallër që Do ishte idenë për rrugaqin matë madhë, do thosha kështu, pra dhe një femër që ne jemi njerë që i përdorim gjithë telefonat. Po, dhe i shojmë, absolutisht komendet dhe kemi diskutuar. Dhe delne dhe merë klikime dhe ndoshta dhe fiton para nga kjo, ose ka zgjedh mjërë në jetjesës. Ja, e gjuhë urejtjes, ta themi, është gjuhë urejtjes. Jo, orë thjesht edhe shofendon artistat, vajzat showbizit, se i shofim tashin se ne nuk mund shefim bazgishtit. Dhe që ndodhë, në qofë se po them, unë jom viktima e rjetit social dhe shkoj dhe denancoj, nuk janë kapacitetet e nevojshme sot që policia e shtetit t'i përgjigjet gjithë kësaj situatën në cilin gjendhimi ne sot për shkak të kësaj rjetit social. Pra dhe këto strategji që mund t'i ndërtojmë, dhe në kuadrin e asaj, bi bazën e strategjisë të nxjerrim dhe licitacionit për kace, dhe buxhetin. Dhe ajo pastaj që është, që do thosha unë që du të vej kapak në kësaj, është mendësia e qeveritarve për këtë ndërgjegjësim që policinë e shtetit në vërtet këtu, se me bo kritizirin është shumë e kollajt, do thotë, se s'është bo kjo, s'është bo kjo, s'është bo kjo. Por, realisht, a është qeveria aktuale ose i tjetër që nësi ka, se nuk du të apolitizoj qeshtin, që në gjendje dhe ta kuptoj konceptin që është shumë e domosdoshme në shtetja e këtyre institucioneve për të bërë të mundur para ndalimin e këtyre fenomeneve, si që ka ndodhë të Ndjerës Bedrie. Kështu që në konceptin e ligjeve, unë jam gjithmonë që licitacionit du të përmirësohet, licitacionit du të i paraprij fenomeneve. Pra, sot, jemi përballë se situatë. Jemi përballë di fenomeni. Nuk mbaronin shifrat. Do të thotë sot ne jemi ka shumë vite, por po diskutojmë sot. Më bëri një gjë për shtypje tash, nuk e di ndoshta nga ana teknika, ndaj lapsus që thotë 4000 po 600 ca viktima. I themi të njëjtë me 2000 me 2000 diçka autor. Tash unë aty sa di ta me. Jo që janë kapur. Ja, edhe një herë lutem jo, të lutem regjia. Autorët e 2023-shit. Po. Autorët duhet me qenë pa tjetër... Po, ata janë proceduar, pra, janë proceduar. Edhe njërë të lutem regjia për ta sjellë vëmendje. Jo, qënë si ka, po ndi, nuk më shkoj. Atër janë 4698 rastet të dhunës në familje për 2023-shin, zotë i Andermataj. Dhe janë identifikuar 2030 autorë të dhunës. Pra, pak më pak se sa gjysma.
Nëse nuk arrita. Janë të dhëna që janë publikuar pak ditë më parë nga vetë ministri Brendshëm. Po, i ka bërë publike këto të dhëna. Po ndoshta realisht edhe krye prokurori. Ndoshta ministri Brendshëm nuk ka shumë të qartë nga ana teknike, po çon si ka. Mu nuk më shkon kjo që. Ideja është gjysma e rasteve të dhëna sa autorë. Jo, nuk më shkon mu tash si një viktimë. Një viktimë, por gjys për gjys i bie ata nuk e kanë zbuluar autori, zoti ja. Tash nga sikush nga kush është viktimë? Nga kush është dhënuar? Kanë denoncuar, ato i kanë denoncuar me emra. Si, jo, ai se kanë denoncuar. Dola, jo, tjetër gjë kapja. Dola në rrugë dhe me dhënë 783 janë ndaluar. Po tjetër gjë është ndalimi, tjetër gjë mund mos jetë, tjetër gjë është shoqërimi, tjetër gjë. Unë them që autorët, pra, që kanë kryer vepra penale në 2030. Pak po më duken mu, krahasuar me atë. Do të thotë, çet si ka po mos tim sa çështje teknike do të thotë. Ata janë të ndërtuar, ata janë të identifikuar. Varet sa ka qenë shkalla e ti rikthemi dhunës së tyre që çështjet mund të kenë kaluar në drejt prokurorisë ose jo, mund të kenë ngelur me këshillime të tjera. Mirë, sipas dhënave në fakt me 11 apo 12 viktima i bie që për çdo një muaj në Shqipëri vritet një grua. Jo, është më duke edhe është e egzageruar. Unë kam shifra të tjera përse për këtë vrasjeve, nuk më rezulton 11, më rezulton 14. 2023 kishte 11 gratë të vrara. Por, ti rikthehemi asaj që ne po diskutojmë për ta mbyllur ndoshta dhe idenë, që gjithë këto komente që ne bëjmë dhe shqyqyr zote që kemi mundësi për të komentuar në për media dhe jo vetëm ne po shumë njerës tjerë që dhe ne prapë e ngelemi gjithmonë të këpjesë e diskutimit që ndodhi, u bo, si u bo, të ku bo, është dhe një pjesë që do thosha unë që a e mundohen sa të munden, por nuk është që dëgjohen shumë shoqëria civile, e cila realisht ka rolin e saj kryesor në aspektin e sensibilizimit. Do të bëjmë një debat tjetër pastaj? Po, sensibilizimit të. Po, zote e tushe? E dëgjoj që kërkon të ndërhyj, po. Po, shiko, e para njerë që unë mendoj që tema diskutimit ka dy aspekte dhe mendoj që rëndimi i diskutimit vetë në aspektin e tatisë se kam përshtype që gjithë monsa ndodhin krimet në shoqëri shqiptare me njerë. Edhe pak audio, një lutem studio. Kemi një prirje për të parë komponentet e tatisë që kanë të bëjnë me organet drejtësisë, policisë, të ndëshkimit e tjere tjerë, cilat kanë peshën e tyre të rëndësishme. Bashkë me faktorin politik, bashkë me nevojën për strategi, për legislacion, për instrumenta, për t'i realizuar dhe për t'i zbatuar ato. Sepse, sikur se e dini, në shoqërinë shqiptare akoma ka një vakum midis legislacionit që është adekuat, është i standardeve europiane, ashtu, është e vërtet, në gjitha pikpamjet, gjitha kodet, ne kemi strategi për mbrojtjen e grave, kemi ligj kundër diskriminimit, ligj ashtu, ligj kështu, një sirtar i tërë me dokumentacion është, po kur vjen puna, ose mungojnë instrumentat, ose vullneti politik lëkundet, ose shoqëria pastaj i deformon në përmjet para gjykimeve që ndikojnë në realitetin e sotshëm. Një nga gjërat kryesore që më shqetson, është fakti që shoqëria shqiptare akoma vazhdon të jetë një shoqëri me dy morale. Pra keni parasysh që ne kemi një moral për meshkuj dhe një moral për femra. Dhe kjo është një koracë e madhe, është një peshë e madhe që rëndon mbi supet e grave të cilat i anatemojnë buri, gruaja, shoqëria, anatemojnë dhe njëra tjetërën se kanë dhe një rivalitet me disë tyre, si kurse ndodhi rasti i të ndjerës që ajo që po prisja që të akuzon dhe në një burë. Kushërira, po. A që vërte për kushërira, njëri i gjakut të saj. Kjo është qështje e parë. Prandaj unë them që ne në qërë nuk kemi për ta regulluar kur, policia duhet bëjë përmirësimet e veta, drejtësia të saj pa diskutim, po ne duhet të ndryshojmë mentalitetin. Çështja është nga buron, nga gjeneron ky krim i madh mbi gratë. Pse vriten gratë në shoqërinë shqiptare? Po ju jap vetëm një fakt, që ta dini. Statistikisht, në këto vende siç është Shqipëria dhe disa vende të botës së tretë, vetvrasjet janë në nivele shumë të ulta, 1 për 100.000 banor. Kurse Suedia, Finlanda, Norvegjia e vendet të tjera, të vendet e Beneluxit e kanë 25 veta për 100.000 banor. Kjo vetë vriten. Statistikisht me studimet që kam këtu në tavolinë, i ka këtu tavolinë. Po, profesor, pra, një, pytje, në vendet që kanë një mirëqenie ekonomike, kanë zhgënjime më të mëdha, dëshpërime më të mëdha. Ne flasim, më falë profesor, nuk deshërit, po ne flasim për vrasjet për shkak të dhunës,
Se jo, jo për shkak depresioneve. Jo, jo, po flas për vetvrasjet, po flas për vetvrasjet. Pikrisht, po vetvrasjet për shkak të dhunës, siç është bedria se. Në Suedi kanë depresionin. Se nuk ishte pa faktor të nga faktor nga smut. Më lejo ta, mbaroj çështjen. E para, e dyta që dua të theksoj është që nga mënyra se si e kemi diskutuar këto ditë, të krijohet përshtypja sikur e justifikojmë deri në fund atë që bën vetvrasja. Vetvrasja, marrja e jetës në mënyrë vullnetare është po ashtu një krim. Është një krim. Dhe duhet konsideruar i tillë, pavarësisht rrethanave. Ajo që duhet të mësojmë njerëzve dhe nëpërmjet këtij emisioni, është që duhet të injektojmë idenë optimiste që edhe në rrethanat më të disfavorshme, marrja e jetës në mënyrë vullnetare, pra vetvrasja është e dënueshme. Në të gjitha rastet ka mundësi zgjidhje, sepse nëse do ta trajtojmë kështu, atëherë do të japim një karakter fatalist që i bie që çdo grua që mund të ndodhet në situatat e bedrijes apo të asaj gruas nga Berati, për të shpëtuar nga hallet duhet bëj vetvrasje. Jo. Edhe kam përshtypjen që gjithë emisionet televizive në përgjithësi nuk i kanë rënë kësaj këmbane. Dhe unë mendoj që kjo është gjë shumë e keqe. Është një acid toksik që në vend që të ndikojë pra ilaçi që i japim shoqërisë, është më keq se sëmundja që i ndodh asaj që ka të bëjë me vetvrasjen. Dhe kam përshtypjen që teknikalitetet, detajet e holla në media mua nuk më pëlqejnë. Domethënë, e vrau me fotoksin, gjeti fotoksin, vori nitarin, e vari nitarin, e vuri në pemë, vajtin kasolle, etjere, etjere. Sepse i duen shoqërisë këto detaje, ka që inkrementaliste, unë nuk e kuptoj. Ne nuk duhet të meremi me gjarprin që na kafshoj, ne duhet të meremi me helmin që ka shoqëria shqiptare. Helmin që ka shoqëria shqiptare. Dhe kjo nuk shërohet me polici, nuk shërohet me prokurori, nuk shërohet me ato. Po shërohet dhe përmirësohet në qovë se do vëmë në eficiencë institucionet e autoritetit social, në qovë se ne do meremi, nëse familja do mbështetet, në qovë se gruaja do punësohet që të bëhet sovrane në punën e saj, në qovë se do emancipojmë meshkujt, sepse jam i bindur që meshkujt shqiptar, pjesë e madhe tyre janë meshkujt ballkanik, kanë mbetur të ideja që janë të fort fizikisht, që gruaja është vasale e tyre, që janë të fort dhe janë të fort seksualisht. Këto mentalitete maskiliste, kjo është koraca, kjo është karburanti, që buron këto sjellje qëndrime ndaj femrave, dhe prandaj vriten femrat, vriten sepse janë femra, prandaj duhet që shoqëria ka nevoj për një revolucion se pari për emancipimin e meshkujve, dhe kjo bëhet në shkollë, bëhet në familje, për të larguar iden që femrat janë të dorës së dytë, që femrat janë objekt seksual, që janë makina riprodhuese, që janë nëna të mira, janë bashorte vetëm për të qenë në kuzhinë dhe për të na larë rrobat. Jo, ato janë partnere. Nëse s'do të trajtojmë në mënyrë të tillë, jeni të sigurt, jo policia, po dhe nga një policë në çdo shtëpi të vend, ai që ka për ta vrarë do ta vrasë pastaj, sepse është i tillë, është kriminal, o i lindur, o i bër, prandaj them që të gjithë këto faktorë, të gjithë këto duhet të përbëjnë një ortek, faktorët edukativ, në faktorët shtetëror, po nuk u bashkuan të përbëjnë një ortek, situata sociale grave në Shqipëri e tillë do jetë dhe agravuar dhe natyrisht do të jemi në pritje të krimit tjetër që mund të ndodhë në shoqëri. Absolutisht, nuk ju heq asnjë presje, do ta ndëgjuar me shumë vëmendje dhe dua ta ngres zërin fort për edhe zërin tuaj zoti Tushe për gjithë të apel sepse shoqëria duhet ndërgjegjësuar. Është aja, është më elementarja që atje do të nisim. Faleminderit për momentin. Po Sokol? Më lejo pak të rikthehem edhe një herë historisë së Bedri Lokës për disa detaje në lidhje me denoncimin e materialeve të TikTok-ut. Të paktën për momentin më bëjnë me djengana e burimeve të policisë që janë kryer të gjitha procedurat fillestare, janë marrë në pyetje të gjithë personat që Bedria Loka ka pretenduar se mund të fshiheshin pas atij profili në TikTok. Në kohën kur është denoncuar? Në kohën që është bërë denoncimi dhe të gjithë kanë rezultuar që nuk kanë qenë autor, të paktën tek ato që ajo ka dyshuar. Ka dyshime shumë të forta nga ana e policisë që të fshihet pikërisht mbas kësaj historie vetë Xhemal Loka. Në fakt, celulari që tashmë është në duar. Është e re që po hetojnë tashmë. Në fakt po hetohet. Apo që ato kohë hetoi për apo dyshohej për Xhemal Lokën? Jo, nuk dyshohej në fillim për për Xhemal Lokën, por sipas burimeve pranë policisë ka dyshime se detajri, edhe po na e përcjell tani po. Tani mbas reagimit tim që thash për inspektorët. Dyshohet se ta ketë hapur vetë Xhemal Loka për ta shantazhuar. Sikurse tha edhe Jacqueline pra, e thellojnë. Nuk duhet harrojmë
edhe një detaj tjetër që Xhemal Loka ka patur edhe një marrëdhënie tjetër, dyshohet që ka patur me një person të huaj. Për atë letrën që ka gjetur me shtresën franceze. Po, dhe që sigurisht ka tentuar pra që të paktën janë këto dyshime që janë shfaqur ditët e fundit për policinë dhe mendohet se mund të jetë pikërisht vetë ai që fshihet mbas gjithë kësaj situate. Pritet absolutisht me shumë interes zbërthimi i aparatit celular të tij që tashmë është në duart e ekspertëve të teknologjisë që mund t'i jap drejtim situatës dhe për ta zbardhur pra edhe rastin konkret. Paka shumë ka patur dyshime se mund t'jetë një kushërir pra e këtyre të fundit që mund t'jetë fshehur pas kësaj situate, por policia ka refuzuar për të kryer një arrestim për të, sepse nuk ka patur asnjë provë që ta lidhte personin në fjalë. Nga ana tjetër, sigurisht që zbërthimi i këtij aparati celular ndoshta do t'i jepte më tepër pra policisë. Por prova u desh të ndodhte kjo që ndodhi me të ndjerën, që të mund të hetojë një pjesë tjetër tashmë ku bashkëshorti dhunues në rastin e fjalë, sepse e kemi parë me zë dhe me figurë edhe nga fëmijët e së ndjerës, për të çuar pra pikërisht adresimin tek emri i tij. Po, Jacqueline. Më fal, dua të rikthej prap në vëmendjen dispozitat ligjore dhe legjislacionin për sa i përket të gjuhës së urrejtjes, sepse pse mendoj që është totalisht i pamjaftueshëm, sepse un jam viktim e gjuhës së urrejtjes dhe shpeshherë më është dashur të kërkoj ndihmë në organet e policisë. Po, dhe, e di që jep kodi, e sulmeve, po, dhe po. Kodi penal shqiptar parashikon, ka vetëm nenin 265, i cili thotë që nxitja urrejtjes dhe grindjeve për shkak të racës etnisë dhe fesë, ose shkrimeve me përmbajtje të tille, a kryer me çdo mjet ose formë, dënohet nga 2 deri në 10 vjet dhe flitet për përdorimin në sistemet kompjuterike, por nuk i referohet vetëm sistemeve kompjuterike. Kemi dhe një nen tjetër që është neni 266 që shkon akoma më tej dhe thotë që vënia në rrezik e paqes publike duke bërë thirrje për urrejtje kundër pjesëve të popullsisë ose duke fyer shpifur ato ose duke kërkuar përdorimin e gjuhës së dhunës, dënohet me gjob ose me burgim deri në 5 vjet. Po shkoj atë koma më tutje duke thënë që neni 119 dënon fyerjen e qëllimshme të një personi. Neni 119 fraksion a thot se ofrimi në publik ose përmes sistemeve kompjuterike materialeve me përmbajtje raciste, ksenofobe, përmban gjithashtu kundra vajtje penale. Kemi dhe neni 119 fraksion B që i dedikohet fyerjes së qëllimshme. Pra, kemi një lloj legjislacioni, por nuk është i dedikuar. Dhe vetë ti ke qenë pre e sulmeve dhe gjuhës së urrejtjes, ke bërë denoncime? Po, kam bërë denoncime tek... A ndihesh e kërcënuar si grua të jetosh në vendin tonë? Për shembull, kur Dan Hutra tentoi arratisjen nga burgu në të cilin po është mentalisht i ndaluar apo po kryen dënimin, unë ndjeva shumë e frikësuar, sepse ai është një burr që ka vrarë 3 gra brenda ditës dhe ka plagosur me 3 të tjera. Unë nuk kam asnjë lidhje me atë person, po unë ndjeva e shqetësuar që një vrasës endet i lirë në shoqërinë tonë. Dhe patjetër që një grua e cila është e zëshme në Shqipëri, duke parë që fjala është ende një akt të rebelimi, është një grua e cila duhet të ketë kujdes dhe ku shkon dhe si vepron në mënyrë që të ruaj veten e saj fizikisht dhe mendërisht në mënyrë që zëri i saj të mos shuhet. Nuk i referohem vetëm vetes, po shumë grave të tjera që veprojnë në shoqërinë shqiptare dhe që mundohet t'japin më të mirën. Në qartë, dhe për ta përmbyllur me nga një kalim fjali e apeli për ata cilët ushtrojnë dhunë, dhe sidomos ndaj një gjinie të brishtit që është femra, por që realisht në vetvete është shumë e fortë se sa një mashkull që bën këto akte burra të kërije. Unë nuk doja të referohesha grua si gjinisë të brisht, dua që të çmitizojmë këtë ide që është më e fortë realisht. Unë mendoj që po, gratë janë më të forta dhe mendoj që edhe ato gra që nuk identifikojnë dot dhunën, që mendojnë që nuk gjejnë dot asnjë zgjidhje tjetër, që askush nuk do t'i mbështesi, që nuk do e kenë një sistem pas tyre të guxojnë, sepse vetflimi dhe vdekja nuk janë zgjedhja dhe zgjidhja më e mirë.
Mendoj që ka shumë momente dhe sisteme apo situata të tjera të cilat të mund të përshtaten shumë mirë se sa këto të dyja. Dhe kur mendojnë që janë të dëshpëruar, dhe kur mendojnë që nuk ka drit në fut të tunelit, unë mendoj që duhet të guxojnë, duhet ta bëjnë për veten e tyre dhe nuk duhet i hyjnë në hak vetës së tyre. Duhet ta duan veten dhe të denoncojnë. Sa herë që ne po themi denonconi, denonconi, un po shoh një varg denoncimesh. Një thirrje tjetër. Duhet të marrin zemër nga një rast. Një thirrje tjetër, po dua ta bëj për burrat si Gzim Tushi dhe për shumë burra të tjerë, do doja që ata të ishin të zëshëm si profesori, sepse ne këtë luftë nuk e bëjmë dot të vetme. Ne po denoncojmë. Dhe ndaj doja domosdoshmëri zërin e profesorit sot. Ne po guxojmë, ne po edukohemi, ne po rrisim fëmijët, ne po mundohemi të bëjmë më të mirën dhe të zhvillohemi. Na duhet dhe dhima e pjesës tjetër së shoqërisë. E qartë. Po dhe ndërmata mesazhi juaj, apeli juaj. Apelim është pak më teknik shkon për institucionet, okay. Që realisht mos të vim dhe si thosht pak 2-3 herë në muaj nëpër media që të komentojmë dhunën familje dhe dhunën kryesisht ndaj grave dhe të mitrëve. Ndryshe nga ajo që edukimi i shoqërisë mendojon që ka don kohën e vet, sepse sa do të bëjmë ne, do thotë shoqëria shqiptare do kaloj etapat për të edukuar për të. Do thotë është diçka që varet pjesërisht, por kryesisht nuk varet nga ne. Ajo që varet nga ne është institucionet për cilat ne si qytetar paguim taksat. Ato du të marrin përgjegjësitë që të parandalojnë aktet e dhumës, çfarë lloj forme të jenë ato. Parandalimi më mirë se kurimi. Faleminderit për këtë apel zotë Ajdermata, zotë Javari, cili është apeli juaj në këto kushte ku shoqëria shqiptare e ka nisur 2024-ën me dhunë, me vrasje dhe vetvrasje. Po është apeli nuk si thua mund ta kufizosh dot, por mendoj një mesazh që të doni të sensibilizoni. Keni mundësi të sensibilizoni tani këtë do të sensibilizoni. Mesazhe sociale që bëri profesori qoftë edhe Jacqueline janë mesazhe thjesht për sensibilizuar e tjera. Unë mendoj që shteti duhet i bëj apel vetes, po? Të ngrohë strukturat në këmbë. Të ndërtoj dhe strukturat të posaçme të merre me çështjen e gruas, në të gjitha drejtoritë e policisë së qarqeve, Ministrinë e Brendshme apo drejtoria e përgjithshme për policisë së shtetit, duhet të organizojë takime, të bëjë trajnime për inspektorët e zonave të ngrërë nga gjumi ku janë, sepse e thashë një herë tjetër, sido që të jetë mënyra e tërthorte e këtyre rrjeteve sociale e tjera, është njeriu ai që i përdor. Dhe po qëse ata e marrin seriozisht, në mos 100% jam i sigurt që 90% shkojnë te zbulimi i autorëve, ja, që sjell probleme të tilla dhe unë mendoj që shteti në radhë të parë, sigurisht edhe shoqëria nuk diskutohet, por si i thon, brenda shtëpisë vet, brenda derës, në derë brenda thot populli. Secili thot derë brenda. Po familjet e tjera që kanë këto probleme të përdo kush merret? Përpara merr shteti se ç'mund të bëjë qoftë edhe një në lagje atë këta komisioni quhen këta atë të fuqishmit të lajë. Jo për strukturat shtetërore, për policore, po këta të... Preplaku. Organizat gruas e çfarë kanë këta në dispozicion. Nuk ndryshojnë dot gjë. Nuk zgjidhen këto, vetëm shteti. Ndryshojnë shteti fort, fuqishëm, unë bëra krahasim me të shkuarën, në atë shtetin autokrat e diktator që ishte, dhe fenomenet e tyre nuk ndodhin se për shkak, sepse duhet t'i themë gjëra siç janë, bardhëzi. Për shkak se shteti ishte prezent dhe nuk do të fenomenet të tilla. Këto ndodhin se tani ka një lloj anarshie dhe situata që po kalojmë, emigracioni i detyruar e tjera e tjera, janë fenomene të cilat gjejnë stre kjo kategori. E qe, Sokol, e di që ke për ditë raste që dëgjon, por besoj edhe si gazetar që përcjell kronikën në mënyrën më skrupuloze të ti, duke përcjell gjitha detajet, cili është apeli? Kam përshtypjen që përpara se të shkojë çështja tek policia, ka kaq shumë struktura sociale të cilat duhet ta trajtojnë gjithë problematikën. Unë insistoj tek arsimi, vetë familja, trungu i familjes, gjitha organizatat dhe gjitha ato halka që duhet të ndërtohen nga shërbimet sociale, që sigurisht gjithë efekti të shkojë duke u minimizuar. Në fund, sigurisht policia e shtetit ka halkën ngjitse ndoshta me rastet e dhunës, duhet bëj sigurisht më tepër për të patur suksese në vitet në vijim. E qartë, zotë Tushe, fjala e fundit është për ju.
Po, shikoni, kjo nuk, sot diskutuam, kjo nuk shtjesht qështje grash, sepse pozita e gruas në shokirin tonë është tregusi sintetik i nivelit e qytetrimit tonë. Dhe në këtë pikë pamje, çfarë do gjëra që të themi për karakterin evropian shokiris tonë, derisa kemi këtë nivel, po thuaj nga njerë mesjetar në trajtimin e grave tona, kjo do të thotë që kemi sfida shumë të mëdha përpara. Po ju jam vetë një fakt, para disa ditës u bë një protestë shoqëris civile ku mora pjesë dhe unë. Një protestë në të cilën gjithsej mund të ishin ja 15 veta. 15 veta, një pjesë madhe prej tyre ishin të rinj. Mua më vjen jashtëzakonisht keq që për kauzën e gruas, një pjesë madhe e grave, këto gratë janë zgjedhur në bordin e shoqërisë, janë deputete, ministre, pa? Apo që jetojnë në nivele të larta të shoqërisë shqiptare, indiferenca e tyre është shëmtuar. Gratë në radhë parë duhet të mbrojnë nga vetja dhe së dytë duhet të mbrojnë nga gratë. Solidariteti i tyre është një armë e madhe e cila duhet shfrytzuar. Indiferenca e asaj dite më ka tronditur që me sa duket, sa më shumë, atë që thonë francezët, sa më shumë bëjmë si kur gjërat të ndryshojmë, aq më shumë ato mbeten si që kanë qënë dhe unë kam frikë se problemet e grave në të shoqëri nëse do vazhdojmë. Me këtë tipologji, kam përshtypjen do të mbeten ashtu siç kanë qenë. Po uroj që gjërat të ndryshojnë. Unë kam prirje optimiste dhe ndryshoj që politika, shoqëria civile, shoqëria meshkujt, të gjithë së bashku të bëjmë ato ortekun për të mbrojtur gratë. Së pari nga vetja dhe së dyti nga shoqëria. E qartë, faleminderit profesor Tushe që ishit në front line. Dua ta mbyll edhe unë me një apel me kputët e kuqe në fakt Los Zapatos Rosos, cilat simbolizojnë protestën kundër dhunës ndaj grave, sigurisht që sado që ne të mund të arnojmë kode, të mund të ndryshojmë ligje, nëse nuk ndrojmë mendsin kërshi vajzave dhe grave të këtij vendi është e pamundur. Nuk do të kemi më shumë heroina që janë në qell sesa në tokë. Ky ishte frontline për sot. Faleminderit Sokol Dema, faleminderit Zoti Avari, faleminderit Jacqueline, faleminderit Zoti Eder Mataj. Shihemi të martën në orën 18:30 në frontline interview. Deri atëherë nga Marcela Karapanço, natën e mirë.